papritur, konkurenti I bën kërcimin strips në studio për Efin. Efi është kthyer në një nga emrat më të përfolur të momentit që në hyrjen e saj të parë ajo ra në sy direkt. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për pamjen e saj shumë të kuruar dhe ngjashmërinë e frikshme me Borën dhe Elvana Gjatën, ajo është një nga vajzat e preferuar të djemve konkurent. Këtë javë ajo kishte takim me Albin, gjatë emisionit të sotëm ku dhe u shikua takimit tyre, Albi bërë një valzim, stript për Efin, si as njerë më parë, Albi ka shfaqur një anë tjetër të cilën nuk e kemi ditur. Gjesti ti është pasuar me të qeshura në studio.